provojnë as tash. Qysh është për fillestar ma shumë. Me dhez motorin, procedurat, me kallzu pak desene edhe me nis me të parën, me dytën. Masi plot veç më kanë shkru. Me ba një video të tillë, atëherë po e bajnë. Që kjo është, do me thonë, që të e ka këtë komën, kfaqillën, dritat, momentin është në kontakt. Se cili motor është ndryshe, ja me ka qëtu me lanë kështu të gatshëm për me dhez, edhe qëtu dhezet. Unë zakonisht, kur është në rrafsh, e moj, edhe nëse është në shpejtësi ose jo, veç më ka me të shprehi, e moj këtë faqillën, edhe që tash e kam të gatshme për me dhez. Për munis, për munis, do me thonë qëtu i ka ndrusin e shpejtësive, pa t'ja bajna kështu për fillimit, veç të qesë në lerë një herë, okej. Qëtu e ka kfaqillën, qëtu e ka frenin e parë, qëtu e ka frenin e mromt, qëtu e ka shpejtësit. Poshtë është e para, tani e ki dytën, tretën deri në gjashtën nalt, mes të parës edhe dytës është leri. Tjetër sen qa ka, qëtu i kam unë modes ku muj me kqyr, me ndrru senet, qëtu i kam ka për të më kthysh mi gafë se që i dhejna na, edhe qëtu e ka për me sfera, që ka që është e thjesht. Veç pak, nashta se prish video. Uh, për munis, do të me pas parasysh është shtën të farën, e kfaqillën mas pari, e prek qështu, që tash është në të parë. Për munis, kur është rrafsh është lehtë, për shkak se veç e lëshon qëre kfaqillën, ku e ki, që shpjethën këta t'jashtit, zonën e friksionit. Ose në është qef ku të ndon kfaqilla që i dheshëm për kerë. Që janë nisë me lëviz, apshe? Që s'pja për hiq. Kështu, veç dhe të shkrin që të kerë. Edhe që, do me thonë, mund është më nis pa jep gaz hiq. Së të vynë hiq para. Kur do më nalë, mund është për shembull kfaqillën edhe frenin e parë, ose për me shti dytën, jep gaz pak, kfaqillën, e gjun dytën, edhe lëshon pak ma shpejt, knej tu jep gaz dhe je në rregull. Qka që, s'ka nëj sen në filozofi tjetër. Për video të parë e bënëm qëto, edhe pastaj shihemi për video të tjera.